flasim me fakte, e kuptuar do vin prova ti. 1 minutë pra këtë po them. Ne po flasim 1 minutë. Kjo që bëre ti, po 1 minutë pra ta gjë. Po ta them unë, mos ka nevojë ta thosh ti, ta them unë. Ne po flasim këtu ku jemi. Ça do ndodh, asun as ti nuk kemi tipa që shesim fall. Dakor? Zdime, unë jonja, a pas ti e di që zdime shti fall. Se ça do ndodh? Unë kam thënë një gjë. Spaku nuk ka për shkute Edi Rama. Mund të shkojnë të tjerë te Edi Rama. Për çështën me Gonigal është histori tjetër, po jo Spaku kur. S'ka për shkute Edi Rama. Kjo është politika e Spaku. Ato nuk e din. E pra kemi sa dush se ti apo. Ato nuk e din. Base, do të rreshtoj unë për çfarë. Base Partisë Demokratike në këtë moment i vlen të thotë publikisht që nuk do shkoj atje për treguar që Partisë Demokratike, un po them që jemi ku jemi, po them që Spaku ne ke politik, po që politik s'ka vlerë, të ka rënë Spaku, të ka rënë reforma drejtësimit. Ka rënë Spaku? Po po.